Një grup të rinjsh nga organizatat të ndryshme të shoqërisë civile, por edhe studentë të Universitetit të Durrësit, me mbështetjen e Qendrës për Zhvillimin e Shoqërisë Civile në Durrës, në zbatim të një projekti të financuar nga qeveria suedeze për rritjen e pjesëmarrjes së publikut në vendimarrjen lokale, kanë ndërmarrë një anketim ku kanë identifikuar disa nga problemet dhe mangësitë e Durrësit në lidhje me rinin. Për këtë, ata kanë ndërmarrë hartimin e një lloj kontrate sociale mes të rinjve dhe kandidatëve të forcave të ndryshme politike për drejtimin e bashkisë së Durrësit për realizimin e kërkesave të tyre. Kontrata sociale përfaqëson përballjen e ofertave politike, e cila është një iniciativë mbështetur nga Olaf Palme dhe qeveria suedeze dhe koordinohet nga CSDS e Durrës. Atëherë ne kemi si synim të mbledhim firmat e qytetarëve të qytetit të Durrësit për të vendosur në zbatim prioritetet kryesore të cilat janë hasur si problematika edhe që duhet të zbatohen në qytetin e Durrësit. Ndër këto problematikat ne kemi 7 pika kryesore. Kërkesat e kësaj kontrate sociale kanë të bëjnë me ngritjen e një qendre rinore, shtimin e hapësirave publike për aktivitete sportive, ndërtimin e një kinemaje të një biblioteke e të tjerë.